I thua Gertës, ça bën? Ti jo je ti ajo, ti je ajo, di ça bën, e di ça thua, kjo je ti. Unë mund të kem interesa me fjalor, pa ma ndi se ça bëj, jo ti. Kaq. Jo, jo, unë s'di se ça bëj. Jo, ti s'di se ça bën. Në rregull. S'di se ça bën. Edhe dje ke tregove që nuk di më ku të kapesh, zgjodhe kartën e fundit që Danja Koka mund të zgjidhte. Ajo është shpifjes. Edhe në mënyrën më të shëmtuar në botë. Këtë ke bërë mbrëmë. Edhe gjithë ato vlerë, shiko ti ke shkel vlerat e tua, jo, parimet, i ke shkel me këmbë, vetëm për interesin tënd për të ndenjur thjesht 3 ditë më shumë këtu brenda kësaj shtëpie. Këtë ke bërë. Ato e ke bërë ti. Ti shpike për Tirin për të ndejtur disa ditë më shumë në këtë shtëpi. Jo, jo, zemra ime. Jo, unë e kam pas të vërtetë edhe Gia doli. Edhe ti, brënd, edhe kur doli, edhe kur edhe ti shumë mirë, shumë mirë që ti ja ke bërë pyetjen Tirit, ti çfarë po thua ti? Çfarë ke këtu muhabete që po bën? Kur atëherë te loja po me shishe. Çfarë fletmi? Të rri unë 3 ditë më shumë dhe thash diçka për këtë, çfarë fletmi? Ti ti je kundër logjikës komplet. Moj ti s'di jo, çfarë jo, jo, s'është kjo. Kjo është në dëmin tim, e kupton? Kjo është në dëmin tim. Kjo është në dëmin tim dhe unë thash të vërtetën time. Cila është e vërteta jote? Sepse ti nuk e mban qëndrim asnjëherë. Cila është e vërteta jote? Mos të qenë e nominuar. Atë ke bërë. Edhe me këtë vazhdon tregosh që ti për 3 ditë më shumë këtu brenda arrin edhe shpif. Si je këtu totalisht kontra. Jo, s'jam fare. Fare, fare, fare. Erdhëm gjithë, erdhën gjithë ata njerëz duke të bërë akuza, edhe ti pas 5 minuta. Mirë mbaro, mirë mbaro. Ça bën? Ça bën? Po ti qeshje. Ti sheshoje muhabetet. Sheshoje muhabetet kastile për mos të dalë në nominim. Ti Danja ti, s'ke mbajtur ndonjë qëndrime.